Në fillim vetët 2023-ës u rikthye në veri të Kosovës. Nga Leposaviqi, Milan Radojqi që duk në një kodrin të kësaj komune duke kërcenuar institucionet e Republikës. Krye terroristi Radojqi, i cili ishte edhe përgjegjës për sulmin e 24 shtatorit në Banjsk, tashë një vit gjendet në territorin e Serbisë. Por rikthimin e tij në veri po e kërkojnë disa grupe në rrjetin social Telegram. TVN-ja ka siguruar fotografi para sulmit në Banjsk, ku shihet Radojqi me disa nga pjesëtarët e grupit të tij, shumë afër stacionit të policisë në veri të Mitrovicës. Në mesin e tyre janë edhe dy persona të cilët mbeten të vrarë në Banjsk gjatë pallafaqimit me policinë e Kosovës. Serbët nga ky grup po bëjnë thirrje për rezistencë dhe kërkojnë rikthimin e tij në katër komunat veriore. Zemra e keqe dhe serbët dhe rusët po planifikojnë, nuk do të jetë kështu, çmimi do të paguhet, do të vi dita ku në Kosovë nuk do të ketë asnjë shqiptar, do të jetë një shpërthim shiu mbi shkëmbinj dhe kaq. E njësit të sigurisë po e shohin si mundësi për ngritjen e tensioneve, pasi si pasi generalit ushtarak Kadri Kastrati, grupet ekstreme serbe po përgatiten për të kryer sulme të reja në veri. Vazhdimsi kanë vazhduar që të stërvitin, qofshin serbët lokal, brenda, që jetojnë brenda teritorit Kosovës, qofshin edhe serbët mercenar nga Serbia, Bosna, Republika Serbe, Bosna e Hercegovinës, për edhe rus që janë duke përgatitur për një sulm eventualisht të ri, më mirë të organizuar që të hyjnë në teritorin e Kosovës, pjesën veriore. Një sulmin gjashëm si a i Banjskës, si pas në Redini Bishit, ishte planifikuar në fillim të muajit majt 2024-tës. Koma po frekventon në ambjente private në Kopa Unik, mandirët kufirit, poligonet aty, por edhe mundohet edhe me Alessandr Bullinin të krijojnë pra disa pra njësi strukturale, struktura paramilitarë. Mendoj që në këtë nuk dhe të kje sukses pra për kundra saj që ka pas në fillim të majtë tendenca për të përsëritur ajo. I Bishi thot për televizionin se vigjilenca duhet të rritet edhe më shumë për parandalimin e çfarë dëtentimi për sulm nga pala serbe. Tani për tani akoma duhet pra marrë masa, duhet përcjellë situatën me qëllim që të parandalohet një mundësi e tillë e ndërhyrjes. Më 24 shtator në Banjsk të Zveçanit, një grup para ushtarak serb hyn përmes rrugëve ilegale në Zveçan, duke sulmuar policinë e Kosovës, ku mbeti vrarë rreshteri i policisë Afrim Bunjaku. Njësitët speciale të Kosovës shpartaluan grupin dhe pa ditë konfiskuan arsenal të madh armësh.